Një nga kandidatët për kreuneri të Partisë Demokratike, zoti Agron Shehaj, gjatë orëve të pasdites ka patur një komunikim me mediat. Megjithatë, për më shumë se çfarë ka thënë zoti Shehaj në këtë konferencë për shtyp, do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë gazetaren e Euronews Albania, Elona Gjylmi, e cila do të na njohë më shumë të. Elona, të përshëndes. Atëherë, ku është fokusuar në këtë komunikim me mediat kandidati për kreuneri të Partisë Demokratike Agron Shehaj? Ai sqaroi në detaje arsyet sepse vendosi të kandidoj përballë Lulzim Bashës për të marrë kryesimin e Partisë Demokratike, pasi sipas tij me kreun aktual Partia Demokratike do vazhdoj të shënoj humbje. Sipas tij po tentohet të kalohet fitoria e Partisë Socialiste, pra humbja e Partisë Demokratike si diçka normale pa bërë asnjë lloj analize. Dhe sipas tij, drejtuesi aktual i PD-s Lulzim Basha është i paaft për ta drejtuar drejt fitores Partinë Demokratike në zgjedhjet e ardhshme. Ai propozoi ndryshime në statut në rast se do të marrë drejtimin e kësaj partie, duke i sanksionuar që të mos ketë kurrë më të drejtë kryetari i partisë të garojë më shumë se sa një mandat nëse ai humbet zgjedhjet, pasi do të ishte e tepërt sipas zotit Shehaj. I pyetur nga Euronews nëse do të vazhdonte të kishte një raport normal me zotin Basha pas zgjedhjeve të 13 qershorit, nëse zoti Basha do të rikonfirmohej si kryetar i Partisë Demokratike, ai tha se do të vazhdonte gjithçka normalisht, por duke komentuar nëse nuk përjashtohet nga Partia Demokratike. Megjithatë, mohoi të kishte sinjale se si diçka e tillë do të ndodhë. Përmendi disa nga kriteret që plotëson për të qenë kryetari i Partisë Demokratike dhe fakti që është i pakorruptuar, sipas tij e liston në krye të listës.